Rreziku për një konflikt të ri po vazhdon të jetë i lartë. Serbia në vazhdimsi po provokon dhe kërcënon, ndërsa Kosova po kërkon nga ndërkombëtarët të marrë masa dhe të tërheqë vërejtjen në shtetit serb. Së fundi për rreziqet nga sulmet e mundshme nga ushtria serbe, foli zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi. Ditë më parë i theksoi se Kosova do të jetë gati për luftë. Sipas tij, një sulm hibrid nga Serbia gjithmonë mund të fillohet kundër nesh. Bislimi potencoi se një luftë konvencionale është e pamundur tani, pasi ne jemi të mbrojtur nga paqiruesit të KFOR-it. Ne duhet të jemi gati për luftë, po një luftë konvencionale është e pamundur tani, pasi ne jemi të mbrojtur nga paqiruesit të KFOR-it. Megjithatë, siç ka treguar shembulli i Banskës, një sulm hibrid gjithmonë mund të fillohet kundër nesh, dhe ne duhet të përgatitemi sepse kjo mund të ndodhë përsëri në çdo kohë, ka deklaruar Bislimi. E për këtë foli ish ambasadori i Hollandës në Kosovë Robert Bosch. Si fillim ai tha se Kosova ka mundësi për ta fituar një luftë të tillë hibride.